Kjo është Sherbela, që në gjuhën botanike quhet salvia officinalis. Është bimë mjekësore për në garancia grumulluës të e bimëve mjekësore dhe përpunuës të e tyne e quhen edhe mretnesha e bimëve mjekësore. Kjo ka shtrirje të madhe në Shqipëri, kryesisht në zonën e malësisë madhe e të Shkodrës. Thuhet që janë diku rreth 4000 hektar të mbjellur, është tri pothuajse në gjithë Shqipërinë. E mira e kësaj bimë është që kjo mbillet në toka të varfra, në toka që të abandonuara, themi ne, pa vaditje. Kjo është shumë vjeçare, thuhet që shkon 5-6 vjet, po në qoftë se nuk vaditet, për të marrë prodhim shumë, kjo shkon shumë vjet. Kjo korret 2 herë kështu normalisht, andaj nga fundi i qershorit korret një herë, edhe nga fundi i nëndorit herën e dytë. Çmimi ka qenë i mirë. Po është përgjysmuar çmimi, ka 2 vjet që çmimi është nuk është i kënaqshëm, nuk është favorizues. Nuk e di pse çka ndodh, efekti monopola apo nuk di se. Nuk di. Po edhe ka pas mi prodhim, po na është thonë që e gjithë sipërfaqja e tokës shqiptare me qenë mjellur me këtë bim, ka treg të mirë dhe çmim të garantuar. Kështu na është thonë, nuk na ka dalë kështu arsyen, nuk e di mirë.